E para statutet nuk mund të jenë në funksion të individve të caktuar dhe të atyre që ndrojnë për i karriket qelbër në kuvend duke rritur këtë status quo pa laqo të 21 prilli 2008-ës. Dhe nuk mund bëhet statut për individ të veçan. Kush e tenton që të bëj statut për interesat apo pazare të individit veçan, tjene të bindu që shpejt dhe t'janë gjoni i krismën, si që dhitë prej 5 vitesh, dolin pa horliku i pazarit të djegjes mandatet dhe i faljes bashkive të 2019. Kështu që e para statuti nuk e ndron këshillë të komtar, për e ndron kuvendi komtar. Ok, duhet thirë të kuvendi. E dyta, askush nuk mund të kooptohet jashtë sistemit votës. Në gjitha foltoret, nga 9 shtatori, që janë bërë nga Zoti Berisha dhe ndjekësit e ti, a i grupi i vogli deputet dhe pastaj u bashkuan 15, 17 dhe 19 deputet, kanë patur kalbet e sistemin vot, sistemin primare. Po, kemi dhe ma qokën tonë Gjinxherin, si ne ka në studio, po mendim në regjis, si duket nga që e di që ne po flasim për këto loj, që du në vim po shtavolinës, edhe është dhe e në habitatin e ti. Kështu që sistemi primareve, që është aplikuar në zgjedhjen e kryetarëve degëve, një antar i votë, në zgjedhjen e kandidatëve për kryetar bashkie, një antar i votë. Sistemi i votës që është aplikuar në kuvend kur u zgjodh Këshilli Kombëtar në 30 prill 2022-shit, edhe ai Këshilli Kombëtar ku garuan për postën nën kryetarsh nga 2 apo 3 kandidat, edhe për sekretar të përgjithshëm 3 me sa më mend, nuk mundet që të anashkalohet për çfarë do lloj arsye, që s'është madhore, por për çfarë do lloj arsye të vogël, për të kënaqur individ nihilist që mendojnë të morin një karrike të opozitës dhe të ruajnë karriken e parlamentit në zgjedhjet e ardhshme. Kështu që çfarë do të vendos Këshilli Kombëtar? Të martën, statutin duhet të ndryshoj kuvendi kombëtar. Dhe pastaj në funksion të asaj, nëse antarësia apo delegatë e kuvendit kombëtar do të binë dakord për të ndryshuar statutin, unë mendoj që duhet të hyjë në votim kushdo që aspiron për të zgjedhur. Biles-biles në bindjen time, opozita, kjo që mori 507.000 vota në 14 maj, kishte domosdoshme, edhe jashtë rikthimit këtyre nga halli, pra ata vetë kanë pranuar që kanë dështuar për të faktorizuar. Pra edhe jashtë knaqjes së i grupit dështakësh, që po vinë atje, ishte bërë për të bëjë kuvend kombëtar. Një kuvend kombëtar të jashtëzakonshëm për të rikompozuar një këshill kombëtar ku jo pak, po mbi 30% e tyre nuk janë eficient dhe nuk vinë. Dhe për të ju shkuar në zgjedhje prapë këshillit kombëtar, se po vjen drejt zgjedhjeve të përgjithshme, sot i vit jemi fushat, edhe për një kryesi më fleksibël, me njerëz më me integritet, më me dinitet, jo lëpirsa, jo njerëz servil, jo ata që kanë ngarkesa negativiteti nga pushteti 2005-2013, sepse ndryshe ku ishim hiç gjikundi do të kthehemi me tjetër fytyrë dhe tjetër fasadë. Që ishin së bashku të gjithë, me gjithë lullin mrena në 2021-shit, dhe morën 59 deputet. Nëse flasim për i opozit, që kërkon rikthimin për shtetet për mysin e regjimit Rama. Nëse flasim për i opozit, që kërkon të ruaj këtë status quo, po për tjenë opozit, por gjithë lufta është për të ruaj të rehatin e karrikeve të njësa individve që s'ka nasi vlerën të kjuetarët, atëherët nuk di, nuk besoj që është kjo. Asa i mitingi 20 shkurtit. Ju ishit? Po pa tjetë që isha. Në i farë mënyre unë e lemrova. Në takimin, në fjallin që majta, në është të bona gjeloz, jo pak njerës atje, që Berisha edhe si u sinkronizuën, u mërzitën shumë. Pati që, jo se kam kërkuar të flasë ma atje, po u mërzitën shumë dhe nuk thonë ma, do flasë ma këtu apo jo, sepse si duke të shikojnë ata, unë nuk mere me këta TikTok-at e qanë këta, po si duke të shikojnë klikimet, apo ato përqimet që janë të këfaqja e Berishës në duke të, është gjelozie madhe, për qenë opozit. Opozita është mision i vështirë, por i fisëshëm. Por flasë për ata që janë opozit në opozit, jo për ata që kanë një dorë në rëvanë, një dorë më klova. Jo për ata që kanë ka plët opozitar teorik, që gjithë familjen kanë punësuar në Bankë Shqipërisë, në Kelepen, Kelegjen, Gjukatë, Progori, në vendet më të mirat punës, e këta se janë opozitar.